Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kjo bim ka çuditur të gjithë mjekët. Kjo kur me rozmarin është zgjidhja për çdo problem. Një grup ekspertësh kanë zbuluar se nuhatja e rozmarinës mundet që të rrisë kujtesën me 75%. Gjetjet e kësaj bime janë përdorur në mjekësinë tradicionale për shekuj me radhë. Provat për përdorimin në forcimin e kujtesës datojnë që në kohën e Greqisë së lashtë. Në vitin 2003, një grup ekspertësh nga Universiteti i Northumbria tregoi se nuhatja e rozmarinës lidhet me rritje të performancës së përgjithshme të kujtesës dhe faktor të tjerë dytësor të saj. Tani më shumë se një dekadë më vonë, ata janë në gjendje të shpjegojnë se pse ndodh kjo. Ky studim gjithashtu vëzhgoi njerëz teksa ata kryenin ushtrime matematikore si edhe teste të tjera të ngjashme. Gjithashtu, para studimit u vlerësua dhe gjendja e tyre shpirtërore. Në studim u përfshin më shumë se 60 vullnetar, të cilët u ndan në dy grupe dhe u vendosën në dy dhoma të ndryshme. Gjithashtu, në njërën kishte rozmarin dhe në tjetrën jo. Rozmarina ishte e habitshme në rezultate. Pjesëmarrësit në dhomën me aromën e rozmarinës performuan 60-75% më mirë se pjesa tjetër. Kjo ishte një provë shumë e rëndësishme për rëndësinë e rozmarinës në kujtesë. Si të përdorni rozmarinën? Sipas ekspertëve, për të zhvilluar kujtesën tuaj, ju mundet që të mbushni ambientin ku rrini, studioni ose punoni me aromën e rozmarinës ose thjesht mund të mbani një vazo plot me rozmarin pranë jush. Në qoftë se kjo është e pamundur, përzini një lugë vaj arkokosi me pak lëng të përqëndruar rozmarine dhe kur të keni nevoj për një kujtes më të mprejt, fërkoni pak nga kjo përbërje në kyçet e duarve. Qytetërimet e lashta të Egjiptit, Romës dhe Greqisë e konsideronin rozmarinën një barishte të shenjtë. Rozmarina gjithashtu ka veti dhe shije të pashoq, emri i saj vjen nga latinishtja dhe përkthehet vesa e detit. Ajo është një nga erëzat më të preferuara të ambisave shqiptare. Në mesje të rozmarina bestohe se kishte aftësin më të madhe në ndezjen e dashuris mes një mashkulli dhe një femre. Ndaj ajo përdore gjersisht në përdasma dhe ceremoni. Ajo përdoret për të përmirësuar kujtesën dhe gjithashtu është e pasur me ushqyeste për të dobishëm për organizmin. Konsumimi i rozmarinës përmirëson qarkullimin e gjakut në tru dhe gjithashtu ndihmon në rritjen e përqëndrimit. Vetëm një vit më parë, shitjet e vajit esencial të rozmarinës pësuan një rritje të katërfisht pas studimeve shkencore, sipas të cilave kjo bim e përmirëson kujtesën tuaj. Blerjet u përqëndruan kryesisht në radhët e studentëve të cilët në sezon provimesh kanë nevojë për një kujtesë të mirë. Shkencëtarët besojnë se aroma e rozmarinës ndikon edhe njëkohësisht rigjallëron aktivitetin në tru. Jo më kot në Greqinë e lashtë, studentët mbanin kurora rozmarinën në kokë gjatë studimeve. Vaji esencial i rozmarinës është përdorur prej shekuj dhe për të larguar dhimbjet e kokës, dhimbjet muskulare, reumatizmin dhe artritin. Rozmarina ka gjithashtu aftësi parandaluese të rënjes së flokëve dhe kundërthinjave. Vaji rozmarinës dhe çaji i saj është përdorur gjithashtu për të stimuluar dhe për të ushqyer
rënjët e flokëve dhe për rritjen e tyre. Si të përgatisni çajin e rozmarinës, përbërësi që do t'ju duhen janë një filxhan me qumësht, një deg rozmarin të tharë dhe një luk gjelle me rozmarin të thatë, një luk çaj me mjaltë. Ndajni degën e rozmarinës dhe copëzat hidheni në një tenxhere me qumësht dhe lëreni të zdjenë së bashku. Hiqeni atë nga zjarri dhe lëreni të qëndrojnë së bashku gjithashtu edhe për 5 minuta gjatë të cilave duhet që të përzjeni lëngun vazhdimisht. Shtypeni copat e rozmarinës me lukë që të lëshojnë një aromë më të fortë dhe të çlirojnë vajrat esencial, shtoni mjaltin dhe çaji është gati. Rozmarina është një bim që mund të rritet lehtë në shtëpinë tuaja sepse ka nevojë për pak për kujdesje. Si të rrisni rozmarinën në shtëpi? Kur të vi pranvera, merrni një deg rozmarin dhe vendoseni atë në një vazo. Më pas, 2/3 e vazos duhen mbushur me rër të trashë dhe 1/3 me pleun organik. Vendoseni vazën në një vend me dritë, por jo në ekspozimin e drejtë për drejtë të rrezeve të diellit. Ujiteni rregullisht dhe mbajeni atë në një vend të ngrohtë derisa degët të zënë në rrënjë. Ky proces zakonisht të zgjat për 3 javë, sapo fidanët të kenë zënë në rrënjë, atëherë ju mund të zhvendosni ato në një vazë më të madhe ose në kopshtin tuaj. Rozmarina kërkon një ujitje mesatare dhe i pëlqen uji i shiut. Ajo është një bimë e lumtur që lulëzon në temperatura, si të ngrohta dhe të ftohta, buzdetit ose në male. Kur ajo të jetë rritur, mblidheni rozmarinën sipas dëshirës. Shkurje do të vazhdoj të rritet dhe të prodhohet sipas dëshirës. Duke qënë se rozmarina është bimë për hershme, frutet e saj do t'i shijoni gjatë gjithë vitit. Ndikimi në mushkëri. Mushkërit janë vazhdimisht në punë duke thithur oksigjen dhe duke nxjerr jashtë dioksid karboni. Ato gjithashtu janë thelbësore dhe një mërë të rëndësishme nëse ju po përjetoni probleme me mushkërit, pasi kjo do të thotë më pak oksigjen. Por gjithashtu duhet të dini se mushkërit po ashtu krahas trajtimeve naturale dhe në për spitale ekzistojnë mënyra për të stimuluar futjen e oksigjenit dhe një ndër to është bima e mrekullueshme rozmarinës, e cila është një burim i mirë vitaminash. Mund ta pini si çaj ose të bëni masazh në krahror me vajra esenciale rozmarine. Për sytë, për persona që përjetojnë humbje të shikimit apo ato që quhet degenerimi makular i styrit, rozmarina mundet që të jetë një ndihmë. Kjo sëmundje gjithashtu prek zakonisht moshat mbi të 50-ta dhe të dobëson shikimin gradualisht. Për të ulur rrezikun e prekjes nga kjo sëmundje rekomandohet konsumimi sa më i shpesht i kësaj bime të veçantë. Gjithashtu, për tretjen e mirë, duke qenë e pasur edhe me antioksidant dhe vitamina, kjo bim gjithashtu do të ndikoj edhe në tretjen e mirë të ushqimit. Kujdesoni gjithashtu të shtoni disa fije rozmarin në secilin nga ushqimet tuaja për të përfituar shumë shije dhe shëndet një kohësisht. Vlera për të tjera të rozmarinës për një kujtesë të mirë. Dimesa që kjo bim je për memorien dhe për përqëndrimin e trurit është e paçmueshme. Janë përdorur që në lashtësi si një kur naturale për shëndetin e mirë të mendjes dhe sot shumë studime e vërtetojnë këtë. Ekspertë thonë se rozmarina gjithashtu mundet të përmirësoj memorien deri në 30% nëse konsumohet rregullisht. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!